Është inauguruar sot ambienti i ri klinikës Ilmedica, klinika e cila funksionon prej 5 vitesh në qytetin e Korçës, me mjekun e mirënjohur ORL Ilija Llapushi, duke sjell një standard të ri e shërbimësisor për pacientët. Ambientet e reja, tregues i falënderimit dhe mirënjohjes për besimin e dhënë ndër vite nga pacientët tanë, që janë të kënaqur me punën tonë, është shprehur doktor Ilija Llapushi. Kemi këtu të paktën 5 vjet që kemi erdhur, duke parë kërkesën dhe duke parë dhe nevojën, duke parë gjithashtu dhe besimin që treguat kanë treguar tek unë dhe tek shërbimet që kemi dhënë si klinikë. Vendosëm që të këtë lloj shërbimesh, këtë lloj respekti që kanë treguar ndaj ju, ta kthejmë përsëri duke ngritur më tepër nivelin edhe të klinikës dhe të shërbimeve tona dhe të aparaturave në mënyrë që ti u bëm një klinikë bashkëkohore, duke përfshirë dhe ambientet për të qenë më komode nga njerëve, duke përfshirë edhe aparaturën dhe shërbimet që mund të japim ne. Ne kemi shtuar këtë tempo. Miqtë e mi, shokët dhe gjithë pacientët që më kanë besuar deri tani, dhe jemi munduar edhe ne nga ana tonë që ta kthejmë këtë lloj besimi, duke dhënë shërbime me cilësi të lartë. Në inaugurim morën pjesë koleg, miq të afërm dhe pacientë të tij, me secilëve edhe miq të babait, doktorit të mirënjohur Miço Llapushi, i cili është ndar nga jeta në moshë të re. Prej kohësh isha bënë edhe një dedikim ndaj babait tim, doktor Miço Llapushit, i cili domethënë ka ikur nga kjo jetë që në moshë më të vogël, ka qenë 42 vjet, që në vitin 1980. Megjithëse kanë kaluar kaq vite, filloi dhe ndjej akoma dashurinë dhe ngrohtësinë e njerëzve që vinë, sidomos që e kanë njohur dhe kanë patur shërbimet e tij, dhe vinë më thonë, domethënë për akoma fjalë që mua më ka shpëtuar babain, mua më ka shpëtuar vajzën, mua më ka shpëtuar, domethënë vazhdojnë dhe në këtë moment më thonë fjalë të mira, dua ta dedikoj këtë gjë. Dhe një nga kushtet që kam erdhur që në fillim ishte kjo gjë, ishte domethënë desha dhe unë diçka të vazhdojnë rrugën e tij dhe atë shërbimin që ka bërë ai ndaj këtu. Prandaj desha ta falënderoja doktor Miço Llapushin, babain tim. Arsyet për rritjen e vazhdueshme të shërbimeve që ofrohen pranë klinikës sipas ti. Profesionalizëm nga ana jonë, besim dhe korrektesë nga jush. E ndjeve këtë lloj besimi ndaj meje, ndaj klinikës tonë dhe prandaj e kam parë që ky besim ka ardhur dhe është ngritur më tepër. Dhe jam munduar që këtë lloj besimi ta kthej përsëri. Prandaj ky është një shkaku që nivelin e klinikës dhe shërbimit duat të ngre. Dhe këtë po mundohem të realizoj. Klinika Ilmedica ka vendosur një standard të ri në mënyrën e shërbimit ndaj pacientëve që kanë probleme me dëgjimin, duke ofruar jo vetëm ekzaminime, por edhe aparate dëgjimi nga markat më të njohura në treg, duke ju përshtatur edhe kërkesave, njëkohësisht mundësive të pacientëve. Për më shumë se 5 vite, klinika ka krijuar marrëdhënie të qëndrueshme dhe korrekte me pacientët. Doktor Ilija Llapushi është specializuar në një ndër universitetet më në ZTS Lamnikut.